18 vjeçari Davis Hoti ditën e sotme ka marrë masën e dënimit arrest me burg për masakrimin e 45 vjeçarit Flamur Duçi. Aty u gjetën shenja plage në duar, në marrjen e dëshmisë i akuzuari ka deklaruar se plagët ju bën pasi u rrëzua në mal, por familjarët nuk e kanë konstatuar. 18 vjeçari do të qëndrojë izoluar në qeli deri në përfundimin e hetimeve. Gjykata ka vendosur të lënë në arrest me burg 18 vjeçarin Davis Hoti, akuzuar për masakrimin e 45 vjeçarit Flamur Duçi në mbrojtje të Korçës. Para togave të zeza, i riu ka mohuar akuzat duke deklaruar se është i pafajshëm. Megjithatë, prokuroria ka paraqitur argumente të tjera duke kërkuar izolimin në qeri deri në përfundimin e hetimeve. Sipas akt ekspertizës, viktima është qelluar 8 herë me thikë në pjesën e fytyrës dhe në zemër. Dyshimet mbi 18 vjeçarin kanë rënë pas marrjes në pyetje të banorëve të fshatit, por edhe të vetë të riut. Në argumentet e paraqitura në gjykatë, përfaqësuesit e akuzës kanë theksuar se 18 vjeçari ka dhënë dëshmi kontradiktore. Dyshimet u ngritën pasi aty u gjetën shenja plage në duar. Në marrjen e dëshmisë, i akuzuari ka deklaruar se plagët ju bën pasi u rrëzua në mal, por familjarët nuk i kanë konstatuar. Për këtë qëllim, i riu është lënë në qeli për të biseduar me të afërmit e tij, ku gjatë përgjimit prokuroria pretendon se ka konstatuar fakte të reja. Viktima është vrarë me thikën që kishte në dyqanin ushqimor, të cilën e përdorte për prerjen e bulmetit.